Rajoni Ballkanit Perëndimor do të qëndrojë lart në agjendën e Brukselit këtë vjesht. Komisioni pritet të votojë paketën e zgjerimit, ku do të analizojë të gjithë procesin dhe të përmbajë raportet e detajuara specifike mbi përparimin e vendeve kandidate dhe aspirante të BE-s. Sipas EUROACTIV, portali me qendër në Bruksel i fokusuar tek çështjet europiane, zgjedhjet në Maqedoninë e Veriut, për të cilat shumë thanë se do të vendosin mbi ritmin e pranimit në BE, sollën liderin socialdemokrat Zoran Zaev, I cili zgjidhi një mosmarrveshje të gjatë me Greqinë dhe hapi dyert për antarësim në BE. Pakti I kohëve të fundit me një parti që përfaqëson pakicën etnike shqiptare, përfshin një premtim për dorëzimin e kryeministrisë, një shqiptari, për herë të parë gjatë 100 ditëve të fundit të mandatit të qeverisë, sugjeron se Maqedonia e Veriut do të fillojë zyrtarisht bisedimet e pranimit nën presidencën gjermane të Këshillit të BE-s në fund të vitit. Sipas artikullit, akoma më shumë kushte rëndojnë përfshinjen perëndimor të Shkupit Shqiprinë përpara se të fillojë bisedimet, pasi mori dritën e gjelbër mjaft të lakmuar të zgjerimit në pranver, pasi vlerësoi Shqiprinë për miratimin e reformës zgjedhore. Një nga parakushtet, EUROACTIV shkruan se BE ishte më pak se entuziaste për ndryshimet kushtetuese të nxitura nga socialistët në pushtet, të cilat sipas opozitës ishin të motivuara politikisht. Bonesat e mëtejshme në fillimin e negociatave të pranimit në BE duket se janë në horizont, ndërko Malizi u afrua me klubin pas kësaj vere me hapjen e kapitujve të zbatimit të ligjit të BE-s dhe konkurencës. Pas rifillimit të dialogut me Serbisë dhe Kosovës këtë verë, sinjalet pozitive mund të nënkuptojnë se Beogradi dhe Prishtina po afrohen më afër përfundimit të një marveshje, gjithë përfshirë se ligjërisht detyruese për të normalizuar mardhënjet e tyre këtë vit, me gjithse si gjithmonë, asgjë nuk është e sigurt në këtë rrugë të gurtë.